Policia shtetit shoqëron në nëntorin e vitit 2022 dy të mitur, të cilët mashtronin njerëzit në rrjetet sociale, duke u hequr si prostituta. Dy 13-vjeçaret kishin hapur adresa false me emra vajzash, duke postuar foto nudo të marra nga interneti. Dhe nëpërmjet këtyre faqeve, ato ftonin djem në takime intime me lek. Skema ishte e thjesht, viktima mashtrimit kontaktonte faqen, duke kërkuar seks në këmbim të pagesës. A i ftoj në zonën ku supozoj të ishte banesa prostitutës dhe në përmjet Instagramit, i tregoj vendi ku duhet të linte lekët për shërbimin që do të merte. Me pas, toj të ngjite në katet e larta të një palati. Në momentin që viktima ngjite lart, mashtruesit merrin lekët dhe zhdukeshin. Por ky grup të miturisht, janë një nga të shumtët që të shpërndarë në të gjithë Tiranën, mashtrojnë me këtë skem. Dhe për t'i zbuluar, nuk është as pak e vështirë. Fillimisht hapem një adresë false në Instagram dhe nisëm të gjurmojmë profile që ofrojnë seks me pagesë. Dhe në fakt, të tillë janë me dhjetra. Adresa parë që kontaktuam kishte një emër mjaft të ngrohtë. Hop, takime, yje. Vajza joshëse në foto kërkonte 120 euro për 3 orë. Nuk kishte komplekse për shërbimet që ofronte. Ishte hapur ndaj çdo fantazie seksuale. Mjaftonte të paguaje dhe të shkoje në shtëpinë e saj. Pasi sqaruam detajet e shërbimeve, prostituta e supozuar na la takimin e shëmpritur në një lagjën e periferisë të Tiranës. Zona është e vështirë për të mbuluar me kamera, me rrugica të ngushta mes pallateve. Sapo kemi mbërritur, bashkëpunëtori në rolin e klientit shkëputet përpara, ndërkohë që pseudoprostituta e orienton nëpërmjet një videokolli. Pas disa xhirove mes pallateve, kuptojmë se personi në fjalë është tepër i kujdesshëm dhe mundohet të vëzhgojë nga larg çdo lëvizje të klientit. Një formë kjo për të evituar çdo kurth të mundshëm. Ku më kalu? Ja. A, djathës. A, okej. Okay. Jam okej? Djathës. Okej, okej, dakor. Pasi eksploruam të gjithë lagjën, para, mbrapa, majtas, djathas. Më në fund, vajza binde dhe tregon vendin e takimit. Se eci me drejtun. Majtas, okej, dakor. Sajdamne, se sajdamne. 120. Kjo vajzë është kaq profesioniste, sa harron dhe çmimin për shërbimin që ofron. Apo mos ndoshta ka sot për herë të parë? Ndërsa jemi rrugës për të pallati, na bie në sy një vajzë brisht, në duke minorene, që shoqëron gjatë gjithë kohës me sy, bashkëpunëtorin ton. Duke qartë, se është pikërisht mashtruesja me të cilën kemi komunikuar gjatë gjithë kohës, por ne na duhet të presim edhe pak, që të sigurohemi dhe ta kapim duke marrë lekët. Po, të dëgjojmë. Jo, pse? Për çfarë duhet? A, që ta fus pagesën kështu, në paket. Po, do e gjejmë diçka, e gjejmë, pa merak, se gjejmë një paket. A, okej. Okay. Tashmë bashkëpunëtori ynë, kam bërritur në vendin e caktuar. Thuaj se njëkohësisht me të, edhe vajza e cila pozicionohet për ballë hyrës e pallatit, duke vëzhguar me vëmendje zonën. Pas pak qaste pritje, nis shpjegime në Instagram për veprimet që duhet të bëjë klienti dhe me kryesorja ku duhet i lërë parat. Dhe bashkëpunëtori ynë i zbaton me përpikmëri të gjitha udhëzimet. Po. Okej. Pasi ka sqaruar detajet e fundit dhe pasi ka kërkuar të ngjitet në katin e 7, vajza ka dhe diçka të rëndësishme për të shtuar. Kjo formë kërcënimi bëhet për dy arsye. E para për të dhënë idenë se gjërat janë serioze, dhe me kryesorja që nëpërmjet presionit të detyroi viktimën të lërë lekët në vendin e caktuar. Kur menduam se ishim drejt finalizimit të kësaj historie, vajza e cila është vetëm pak metra larg nesh, nua diçka dhe ndërpret menjëherë komunikimin e bashkëpunëtorin. Pas kësaj, ajo na bllokon në rrjetet sociale dhe mbyll adresën e Instagramit. Për fat të keq, këtë rrallë misioni dështoi. Por, Instagram është plot me profile të tilla dhe ne nuk vënojmë të rikthehemi në aksion. Adresa dytë ka një emër vajze, shoqëruar me foto dhe video erotike.
të cilat duke qartë se janë marrë nga interneti. Tarifa që na ofron është më modeste, 50 euro ora, ose 200 euro nata. Këta po që din të lënë të gënaqur klientët. Pasi lëm takimin, nisemi me njëherë drejt adresës që na u dha. Skema është identike si në rastin e parë. Pasi kalon të gjitha sqarimet, personi i faqes i shpjegon bashkëpunëtorit ton se parat duhet t'i lërë në një hapësirë në murin e brendshëm të pallatit. Dhe ne nuk ja prishim. Tani si në rastin e parë, klienti duhet të ngjitet në katër të sipërme. Kjo që pasi të marrin lekët, të kenë kohën e durë për të larguar dhe bllokuar viktimën nga faqet që menaxhojnë. Për viktima, nuk ka se si ta di këtë, prandaj gjithë shef për të kaluar një orë të paharrueshme me femrën e fotove. Por që nga djalë kësaj rradhe, shpejt, shpejt. Pse po kërkoje për lekët aty? Po kërko për lekët. Për lekët, pse po kërkoje për lekët aty? Kam, shqeti. Një pallati, çfarë kërkoje për lekët? Çoço, çka ke? I zëmë prezantuar, i riu reagon agresivisht. Pse më shtron njerëz? Ku është ti më? Pse më shtron njerëz? Ti më shtron. Po më shtron njerëz. Valla jeni gabim, më vlla. Hiçë, hiçë, hiçë këta. Po spret çka ke? S'ke punë me të. Po vlla. Pse më shtron njerëz? Po çapo video më. Pse më shtron njerëz? Po rekoj. Pse më shtron njerëz? Nuk jam unë ai që po më shtron. E para. Pse më shtron? E para nuk jam unë. E para, aha, e dyta? E dyta? Po, unë jam i detyruar. Ti duhet të mashtron njerëzit atje. Nuk po mashtron njerëj. Po mashtron njerëzit pra. Po mashtroj unë. Po mashtron, kush më mashtron? Për zotin, s'po mashtroj unë. Po pse s'mbërgjigjesh tamam pra? Pse bën agresiv? Ujtë një video në ero vlla, s'kam dëshirë. Pse ti ishe duke marr lekët aty? Pse bën? Nuk isha fare unë duke marr lekët. Pse bën? Sa vjeç je? Unë. Po je i vogël. Kish pra videon folin tamam në boj video vlla, pse s'kupton. Mirë, lër. Lër, lër. Se si jena var jena çun, a kupton? Je çun, pse bën? Je djalë i ri, ke gjithë të ardhmen para. Pse bën? Kjo është forma për ta bërë. Jena lagja e tjetri du bë video nga crowd tjetër. Ky like çik videon. Ky like çik videon. Pas një betaje të vështirë, të pa barabart, i riu dorëzohet dhe nis të bëhet bashkëpunues. Të je djalë i ri. Jam i detyruar, vlla. I detyruar nga kush? Për zotin jam i detyruar. Mund të telefonata ai ka ty kaq, e ne ika. Çë, është rrjet po thua, është grup. Është grup, normal që është grup. Nuk jam vetëm unë ai që futem. A është edhe mashtrim që i lajnë lekë dhe i ku njerëzit? A është edhe mashtrim? Po me mori lekër, me mori 5-10, që tjetëri letë 300, të sinë si moro. Dhe pas kësaj bisedet të parë, Rio pranon të intervistohet dhe të nga tregoj detaj nga dita ti e punës. Ka nisi ide disa qunave që kishin bodhen për para, thanë të vazhdojmë prap të bojmë. Funksionu akoma, ka ropë që vinë, mashtrohen. I thonë, lej lekët poshtë, ajta ku e mi sipër. Gënje në ropë të smendojmë një në ato momente, vinë sipër. Skeme thjeshtë, që nuk të lë asë njëherë pa lekë. Kush është shifra me lartë që kanë arritur? Ta shokët e mi 200-300, ka dhe ropë tjerë që kanë kapë dhe më shumë. Jemi një 5-6 vetë. A ma shpiko pak si ndahet punit? Se cili ka pozicione vetë, 2-3 vetë atë shkruin, ka që janë shumë njerës që shkruin për këshulloj takimesh. Unë për shembull jam ai që ka lekët aty poshtë. Sa para merr? Për 50 i 7000 lekë, për më lart varet. Të djem që punojnë me ju, e ka shumë kohë që merren? E njohin punën? E njohin punën. Sa grupe mund të procedojnë në Tiranë me këto lloj mashtrimesh? Se di unë këtë grupin që bërë ata shi edhe njoth edhe një 2-3 çuna të tjerë. Keni frikë se mund të arrestoheni? Është i çik frikë. Gjithçka menduar mirë, ku secili ka pozicionin e tij, pavarësisht rrezikut të përballjes me ligjin. A ja vlen gjithë kë rrezik për 7000 lekë? Me thon drejtën jo. Çfarë të shtyu të merresh? Kam vështirësi ekonomike. Në rastet e tjera të mashtrimit, çfarë bëni? I bëni blok? Jo më blok. Më thanë ne tani nëse do merret para do na bëni blok direkt? Po blok. Mirë pafsh. Të merresh me këtë punë? Jo, do gjej në gjë tjetër. E besuat ju? Uado, shiko profilin e ri, hapen sërish. Kot nuk thon, vesi del me shpirtin.